çıxır, tek abdes yolladım, onun kuyu edizə marabdəs. Onun evə, ilan marabdəs, cizim deyit, evə ekinin ayın nevoy tiyedir, şəhət, idi, osa telefonin onun ban. Ti, pasa filan prap çatı, rik, kuzun veyit, ama mire fəyim filin, bu abdes nə bak. Kjo loj formës, duke marabdəs, pas të ndërprejtës, për shka që arsyje, shumë ta, ose të tëre dukush telefon, apo dukush kërkon një pyetje mi dhe në përgjigje. Nëse kjo zgata apsira është aqe madhe, deri në gjengjën sa që, kur do me startu pjesën tjetër që të kanë betë me kryja abdesin, kjo që, ka, që ke para para, para prirje, nëse është to, si pas disa djetarve, duhet pa tjetër i këthesh asaj. Nga se abdesin nuk është në regull, nuk është valide. Kjo quhet e disa dietarë me themin maliki, më wala vazhdueshmëria pa ndërprerje. Mirë, po sa është ajo periudha pa ndërprerje? Po po tash po supozojmë një shembull. Je duke marr abdes. E lave fytyrën. Pas fytyrës pason larja e krave. Mirë, po ja thirr dikush besed, o filan, du më të vë diçka, e ti vazhdo më ju përgjigj. Zgat asun periudha, saqë kur do me marr abdes, ti lash krahat, fytyra vetëm sa është thë, duhet sërish të mësh abdes. Nga se e u pat bot kuptimin e abdesit. Tjertë nëse të vërejnë, qka thojnë, kjo nuk merë abdes, ki që ka duke lujt, a? Disa thojnë, nuk është kusht, mund të me vazhdu, aja ma e mira nuk o deshe me pajtimin dhe kjetë jetarëve, ma e mira është me rikëthy e pet, po disa thojnë edhe është kusht, pa tjetër të rikëthesh, jo, e pëllqysh me pa është kusht pa tjetër. Allah e dhe nësë.